Broma, mirë se vini në Kapital. Demokracia në Shqipëri ka hyrë në një krizë që nuk e kishte provuar ndonjëherë. Madje vetëm Shqipëria, sepse dorëzimi i mandateve të deputetëve është një veprim radikal politik që rrallë ka ndodhur edhe në historinë botërore të parlamentarizmit. Mirpo ja ku jemi dhe prej dy javësh, deputetët e opozitës, 57 prej tyre e kanë dorëzuar mandatin, duke futur gjithë sistemin ton politik, gjithë jetën politike në Shqipëri në një ngërç shumë serioz. Një ngërç që nuk është kapërcyer edhe pas qëndrimit në blok të faktorit ndërkombëtar që është distancuar nga ky veprim. Por si do të ndodh? Çfarë do të ndodh? Si do të kapërcehet kjo krizë? Ku mund të shkohet kështu? Për të marrë përgjigje për këtë pyetje, në studion në Kapital do të jetë ministra e Shtetit për Parlamentin, Elisa Spiropali. Na ndiqni. Zonja ministre Spiropali, mi mbrojmë mirë se keni ardhur në studio. Mirë se u gjej. Qeveria, Partia Socialiste deri më sot ka qenë në pozicionin që parlamenti duhet ta vazhdoj punën edhe pas këtyre ngjarjeve politike. Është e lehtë ta thuash, por realisht në fakt kjo duket shumë e vështirë, si mendoni? Kemi qenë dhe do të jemi me këtë qëndrim, sepse është i vetmi qëndrimi arsyeshëm. Ky është një parlament legjitim, është një qeveri legjitime, e dal nga vota e qytetarëve dhe do kryej detyrën deri në fund. Është fatkeqësi që opozita ka zgjedhur të dalë nga sistemi politik, të vetë marginalizohet dhe të vetë digjet. E pa pranueshme, e pa precedent, ju e thatë, po një zgjedhje e tyre nga fillimin fund, e pa përligjur, e pa mbështetur në kaos dhe me mjetet pa pranueshme. Dhuna, shantazhi, djegja e mandateve dhe bojkoti janë mjetet të papranueshme. Palët janë në dy pozicione ekstreme. Opozita tashmë që ka hedhur hapin e fundit praktikisht duke e braktisur dhe zyrtarisht parlamentin dhe ju që thoni kështu edhe mund vazhdohet. Ligjërisht parlamenti funksionon, është legjitim, por realisht jeta politike, sistemi demokratik, siç e thash, ka një ngërç që nuk është parë, nuk është provuar si mund të funksionojë parlamenti vetëm me një parti në mënyrë monokrome. Nuk mund të them më mirë se që thanë edhe miqtanë eurodeputetet që ishin në Tiranë, në misionet të vetë përhershëm. Ne jemi në vëzhgim e mbikëqyrjet vazhdushme nga institucionet e bashkimit Europian, përshka këtë aspiratës tonë për integrimin e plot në BE dhe çelin e negociatave. Dhe miqt partnerët tanë, jo vetëm këtu, për me zërit të delegacionit BE-s, apo ambasadës shteteve të bashkuara, Departamentit Shtetit, por edhe Parlamenti dhe Komisioni përmes Sonjës Mogherini është deklaruar në blok që Shqipëria duhet të vazhdojë të jetë stabil dhe një vend që prodhon reforma. Deklarata e tyre në fakt e troçt hodhi poshtë të gjitha pretendimet e opozitës tonë, jo se ata kanë fjalën e fundit pa tjetër, por ata i referohen arsyes, i referohen raporteve, i referohen fakteve, dhe jo farsave të stisura politike. Dhe të qëfar u tha prej tyre, po qëfar dhe është dhe arsyshme nga argumentat që ne kemi dhënë, e para zgjedhjet janë absolutisht legjitime. Në 2017 ne bëm një palë zgjedhje dhe një marveshje pikërisht për këtë arsye. Marveshja u shkel nga opozita, nga Partia Demokratike, sepse marveshja ishte në momentin që ju merrni të gjitha garancit që doni. Zgjedhjet vëzhgohen si asnjëherë më parë. Raportet për zgjedhjet dalin. Dhe zgjedhjet e 2017 u konsideruan zgjedhjet më të qeta, më të mira dhe më shumë standarde se të gjitha zgjedhjet e mëparshme. Sigurisht, por opozita ju dini 2 vjet më pas të thoni që tani që po vinë zgjedhjet e ardhmë e radhës dhe ne nuk kemi gjë në vi elektoralisht, hajde të hedhim në erë sistemin. Kjo është e papranueshme, sistemi do vazhdoj të funksionoj. Po, por ju dini që opozita thot që ka zbuluar mashtrim elektoral, manipulim të zgjedhjeve, i ka zbuluar tani vonë. Që kjo është arsye që ata mund të përgjigjen prishjes atij pakti që ju sapo përmendët. Opozita e para nuk ka zbuluar asgjë. As rrotën, as manipulimin e zgjedhjeve në Durrës. Ajo është një çështje në prokurori që është duke u hetuar pa asnjë lidhje me asnjë zyrtar të Partisë Socialiste, me asnjë provë
Bëhet fjalë për përgjimet e dy trafikantëve që janë aty dhe është çështje e drejtësisë, nuk është çështje e parlamentit, nuk është çështje e deputetëve të Partisë Demokratike dhe ata nuk mund të përdorin asnjë rast sporadik të pahetuar ende për të justifikuar aktin e tyre krejtësisht të papërgjeshëm. Do t'i kthem pak më vonë kësaj çështje. Duhet t'ju pyes fillimisht për te nervozizmit të momenteve të para ku vendi nxitoi të dërgonte më një në KQZ dorëzimin e mandateve të opozitës. Tani duket se qeveria sigur ka hedhur shikimin nga dialogu, sinjalet e fundit nga dialogu me opozitën flasin sigur ka një prirje për të biseduar me opozitën. Kur do flasim, tha kryeministri nga foltorja e samitit të diasporës. Sigurisht që dialogu është rruga më e mirë në edhe më e mundshme për të zgjidhur konfliktet në politikë, por çfarë ka të re në këtë shtrirje? Pa tjetër, kur do flasim, ne si jemi armiq, nuk... Ka në një sinjal nga pala tjetër që... Nuk jemi shqiptar dhe serb në pikun e luftës, ne jemi shqiptar të cilët duhet të punojnë për vendin e tyre dhe të bëjnë detyrat në pozicionet respektive që na ka caktuar sovrani, se jemi votuar. Dhe pa tjetër flasim, por asnjëherë duke cënuar parimin që është i pakthyshëm, pra... Ky parlament është legjitim, kjo qeveri është legjitime, zgjedhjet janë 2021-shin, për gjithçka tjetër, për standardet, për zgjedhjet, për reformën zgjedhore dhe çështje të tjera, ne jemi të gatshëm të ulemi. Ja kemi ofruar dhe më parë, nuk është kjo oferta e parë. Ne kemi krijuar një komision ad hoc në parlament me dy bashkëkryetar, zotin Bylyk Bashi dhe zotin Çuçi, për reformën zgjedhore. Kemi marrë ekspertë ose BE Odirit. Ekspertët gjerman kanë bërë draftin e tyre mbi ndryshimet në kodin zgjedhor dhe i kemi thënë urdhro, ja sheshi, ja Majdani, sillni ndryshimet tuaja, madje bëjeni ju kodin. Nuk janë ulur asnjëherë në atë tryez sepse nuk e kanë seriozisht çështjen e tyre. Tash janë të kapërcyer. Duket që hapësira për dialog është praktikisht pothuajse zero. Le ta themi pothuajse, po në fakt është zero nga momenti që ata i kanë dorëzuar mandatet. Për çfarë mund të flitet tjetër? Ne nuk kemi ndërmend të bëjmë pazar në kurisë të njerëzve. Pra, me sa po duket, kjo nuk është një revolt popullore. Kjo është një protest e kastave të hequra me votë që duan të kthehen në pushtet me pazar dhe me dhunë. E papranueshme. Jo këtu, po në të gjitha vendet e tjera të rajonit, e papranueshme për partnerët tanë që e kanë shprehur me forcë dhe sikur donim ne, sepse është një precedent i cili nuk mund të imitohet apo të përsëritet në Shqipëri apo në vendet tjera të rajonit. Shumë e thjesht, një minoranca nuk mund të marrë peng zhvillimet e një vendi. Ky është veprimi më radikal që është mbajtur ndonjëherë në Shqipëri në këto 3 dekada, brenda asaj që është sistemi demokratik, pluralist, politik. As faktori ndërkombëtar nuk e ka parë veten në këto pozita, dhe themi opozita nuk është se i ka dhënë shumë peshë fjalës qëndrimit faktorit ndërkombëtar e kemi vënë. Në këto kushte duket se ata që e ndjekin politikën dhe vëzhguesit mendojnë se ky konflikt tërë nuk ka një zgjidhje tjetër përveç se zgjidhjeve të parakoshme. Në këto momente që flasim, a është opsion për Partinë Socialiste zgjidhje e parakoshme për të bërë të mundur dalje nga kjo krizë? Asnjë opsion që bie në ndesh me vullnetin e qytetarëve dhe me stabilitetin e vendit dhe me nevojën për të vazhduar përpara, për të kryer dhe për të thelluar reformat, nuk është i pranueshëm për ne. Pra, ne e konsiderojmë këtë parlament legjitim me apo pa zëvendësimet e radhës, na takojnë ne, ato janë çështje të ligjit, KQZ-së me radhë. Ne do vazhdojmë të bëjmë punën tonë në qeveri dhe në parlament, ne do vazhdojmë të sjellim ligje, do vazhdojmë të thellojmë reformën në drejtësi dhe ta mbështesim, vazhdojmë të bëjmë reforma tjera që janë domosdoshme për vendin dhe të ruajmë marrëdhëniet me partnerët tanë që janë kyç në zhvillimin tonë. Kjo është ajo që na takon ne, neve nuk na takon të ulemi dhe të bëjmë pazare. Marrveshja e majit 2017 ishte në frymë bashkëpunimi për të patur për herë të parë një palë zgjedhje të pa kontestuara. Dhe ashtu qenë ato zgjedhje. Ishte momenti, kishim nevojë për këtë mbështetje dhe u pa e arsyeshme. Ne nuk kemi ndërmend që të bëjmë marrëveshje sa herë ka zgjedhje, sepse Lulzim Basha nuk fiton dot zgjedhjet. Kjo është e padiskutueshme. Zonja ministre, a edhe ndonjëherë vështrimin qeveria nga vetja e saj për të parë se ku është gabuar? Nuk është zakon në Shqipëri që
palët ta shohin gabimin te vetja, gjithmonë e shohin te pala kundërshtare, po kthehet. Përderisa kriza ka shkuar kaq thellë, a ka vend për të parë dhe nga vetja? Gjithmonë nga vetja dhe në mënyrë të pandërprerë. Pra, ne jemi të vetëdijshëm që jo në gjithçka në Shqipëri shkon mirë. Ne jemi të vetëdijshëm që kemi nevojë të shpejtojmë rritjen e reformave, të punojmë më shumë. Patjetër, protesta e studentëve për shembull ishte genuine, ishte e vërtetë, ishte aty në sy të gjithëve dhe dëshmoi një pjesë të madhe të problemit të jetës universitare, po edhe në tërësi të jetës shoqërore, të administratës publike, nevoja për reformim, për luftë më të ashpër ndaj nepotizmit, ndaj militantizmit në administratë më radh, pra evidentoi disa probleme të cilave ne jemi duke ju referuar dhe duke marrë masa. Pra jemi në një dialog vazhdueshëm. Ne e kuptojmë pulsin e shoqërisë, por po flasim, nuk po flasim për një protest popullore, një revolt popullore, po flasim për dy parti politike, të cilat janë të organizuara tashmë për të prishur rendin kushtetues dhe për të ushtruar dhunë. Kjo është e papranueshme. Janë disa episode në fakt që i hodhën benzinë zjarrit ose të paktën opozita ka deklaruar se janë të patolerueshme, të papranueshme dhe që e çuan atë sipas saj në skaj, në veprimi radikal. Është pikërisht ajo që nisëm të flasim, çështja e bisedave të përgjuara nga prokuroria për rrethin e Durrësit. Pra, opozita beson se aty ka blerje votash dhe kjo sipas saj i ka njollosur ato zgjedhje. Ky është një sebeb, është një gremt që ata kanë gjetur, sepse edhe aty në atë dosje, nga sa është për publike, që nuk duhet bëhet publike se është një dosje në prokurori, nuk ka asnjë fakt që implikon Partinë Socialiste dhe jeni të sigurt që Partia Socialiste nuk ka asnjë nevojë të blej apo të tregtoj. Pse jeni kaq të sigurt në një kohë që thuhet se një pjesë shumë e madhe ende e bisedave, e orëve të përgjimit janë ende të pasbardhura? Unë nuk jam prokurore para dhe prokuror nuk është as Luzi Mbasha, nuk është as Monika Kryemadhi. T'ja lëm prokurorisë të hetoj deri në fund, t'i nxjerrin fundin asaj dosje, por është e papranueshme që zoti Luzi Mbasha del nëpër deklarata shtypi dhe kërkon arrestime njerëzish. Çpun ka Luzi Mbasha të thras nga foltoret për dhunë, për arrestime, për kapjen rrugë të deputetëve, për zaptim të parlamentit. Nuk është era e parë që ndodh në politikë. Të lutem, jo, kurr nuk ka ndodhur, kurr. Ne ishim në parlament hënën e kaluar dhe po ju them, presioni dhe shantazhi që është bërë ndaj deputetëve, dhuna fizike ndaj dy deputetëve, po jo vetëm, gratë deputetëve të cilat janë kërcënuar kur dilin nga parlamenti, këto janë veprime fashistoide, janë të papranueshme. Dhe një parti politike që synon të shkojë drejt këtyre metodave duhet ndalur me ligj. Pra, aksioni i tyre, ata që shkelin ligjin, duhet të përgjigjen, nuk mund të fshihen pas aksionit opozitar. Kjo është para. E dyta është, këta zotëri nuk janë as qytetarë as prokuror, të lejojnë të hetojnë. E treta është, Partia Socialiste ka qenë e gatshme edhe në ndryshimin e kodit zgjedhor që të shtojë penalitetin dhe dënimin për aktin e rënë të shqiblerjes votës, jemi të gatshëm, po si duket ka forca brenda opozitës të cilat e kanë praktik klienteliste blerjen dhe shitjen e votës dhe nuk mund ta hedhin këtë në kuric Parti Socialiste. Ne e dim shumë mirë se si është puna në teren, edhe njerëzit i njohin. Pra ne jemi të gatshëm të marrim çdo mas ligjore dhe të ndryshojmë çdo kod që të bëjmë të mundur dënimin më të rrept për shitblerjen e votës. Për shitblerjen e votës të gjithë nuk vinë as ta miratojnë këtë mas. Për shitblerjen e votës të gjithë në Shqipëri tharesin ose thon të njëjtat gjëra që po thoni dhe ju sot. Jo, edhe... po ne po i bëjmë me fakte, zoti Furxhi, sepse ne e kemi paraqitur draftin ku këto ndryshime parashikohen. E marr draftin e ekspertëve, e kemi vënë tryez dhe kemi thënë ejani dhe bëjeni ju si doni. Nuk janë serioz. Një çështje tjetër që i hodhi benzinë zjarrit është skandali i tenderit të UNAZ-s së re në Tiranë. Përshtypja është se kjo ishte një kockë që as qeveria nuk e pati të lehtë dhe nuk e ka të lehtë që ta përtyp. A është gjetur përfundimisht, mendoni, përgjegjësia tek 11 zyrtar që janë shkarkuar, pjesëtar të autoritetit rrugor të Shqipërisë për këtë skandal? Si mendoni? Ndjenin time është në prokurori duke u hetuar, është një kompani apo një emër, një mashtrues
i cili duhet të përgjigjet, ka futur dhe ka paraqitur dokumente falso në autoritetet e shtetit për një tender publik, pra për një pjesë të atij loti. Nuk bëhet fjalë për të gjithë investimin i cili është i domosdoshëm dhe ne i qëndrojmë kësaj. Pra Tirana ka nevojë për atë vepër publike. Vetë fjalë, prokuroria është duke udhëtuar pa asnjë ndikim dhe ne jemi të gatshëm të bashkëpunojmë deri në fund. Dhe një qeveri gjykohet nga mënyra se si reagon ndaj çështjeve të tilla. Pra, ndaj si reagon ndaj mashtrimit, si reagon ndaj një krimi që ekonomik që mund të jetë kryer dhe ne jemi të gatshëm jo vetëm që zyrtarët të kompanisë hetohet, po dhe zyrtarët deri në fund në rast se kanë patur dieni. Nuk na takon ne ta diskutojmë këtë. Dhe shpesh ngatrohet vetë. Por politikisht kjo ishte një kosto jo e vogël për Partinë Socialiste, për qeverinë e saj. Zbulimi një skandali dhe këtyre përmasave, apo jo? Unë nuk e di se sa janë këto përmasa, se nuk mund të njohësh të gjithë veprimtarinë e shtetit. Shteti ka shumë punë, ka shumë çështje, bën shumë tendera patjetër. Ajo që bërtet opozita është 20 milionë euro për kilometër. Mirë, mirë, opozita bërtet një opozite e cila... Që ka një peshë shumë të madhe. Dakor, bërtet një opozite e cila ka privatizuar një aset publik, dhe që është Alpetroli, pa letra. Me letrat falsifikuara, tani, të lutem se duhet edhe të vendosim një hierarki të atyre që ngrenë zërin. Pra, ngrenë zërin një opozite e cila nuk ka pasur problem të japit të gjitha pasurit natyrore të Shqipërisë, koncesion, para. Pra, bëhet fjalë për një çështje që është në hetim. Ne nuk ndryshojmë mendim për veprën, cilën e konsiderojmë pa tjetër të domosdoshme. Dhe bëhet fjalë për një pjesë cila po hetohet. Tenderi u ribë, kompania u pa tjetër u pengua, dokumentat u quan në prokurori dhe kjo çështje mbyllet këtu për ne. Ne nuk kemi më asnjë influencë mbi prokurorinë, mbi këtë çështje. Dhe është e papranueshme që në për diskutime politike, në për deklarata shtypi, në parlament, çështjet e prokurorisë bëhen objekt diskutimi dhe prokuroria sulmohet në një mënyrë të pa precedent. Pra, funksionar të Partisë Demokratike apo edhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim, të opozitës në tërësi, dalin dhe sulmojnë prokuror, kryeprokuroren, institucionet e reja të drejtësisë që po krijohen, sulmojnë reformën drejtësinë në tërësi, e cila konsiderohet nga të gjithë miqtan që situatën në Shqipëri e shohin me lupë. Dhe nuk e shohin nga larg, që kjo është reforma më e mirë që është bërë në rajon për reformën drejtësi. Radikale dhe pastruse për të gjithë sistemin e drejtësisë. Duhet të pyes për reformën e drejtësisë. Qëndrimi juaj ose shpjegimi që i e partia në pushtet këtij reaksioni kaq radikal, këtij veprimi kaq radikal të opozitës është afrimi i fundit apo i zbatimit të reformës në drejtësi, frika nga ndëshkimi për çfarë një pjesë e politikanëve apo ata që kanë qenë dikur në pushtet mund të kenë si pasoja. Por kritika nga ana tjetër thotë se me shumicën absolute qeveria socialiste në këto dy vjet i bëri disa akte në ligjore apo pjesë të paketës të reformës së drejtësi i bëri duke shkaktuar probleme, duke shkelur ligjin, duke shkelur kushtetutën. Pra, është ky qëndrim. Ju si mendoni? Reforma pra shumica juaj ishte kaq e madhe sa në kushtet kur opozita braktisi fushën, ju patët terrenin e lirë për të bërë disa ligje jo në përputhje me filozofinë e reformës. Së pari, reforma në drejtësi është krye reforma që kjo qeveri ka bërë me një vullnet të palëkundur, të patundur, edhe kur ne ishim në koalicion dhe partnerët e koalicionit nuk ishin fort dashamirës ndaj reformës. Ne vendosëm që mbi qeverinë apo mbi interesin ton elektoral të momentit, ne do vendosnim këtë reformë, sepse është shtyllë e shtetit. Nuk është surprizë për askënd që opozita ka qenë kundër që nga fillimi dhe është munduar ta shtyjë, ta pengojë reformën në të gjitha hallgat e saj. Ju kujtoj që procesin e vettingut e ka çuar në kushtetuese, e ka vonuar mbi 9 muaj, pastaj ngritën çadrën në momentin që duhet të votojë me radhë. Pra, ka ushtruar një presion të vazhdueshëm që kjo reformë mos ndodh. Tani reforma po bëhet realitet, pra ka dalë nga ëndra dhe është kthyer, është materializuar. Janë ngritur KLP-ja dhe KLG-ja dhe në seancën e kaluar me protestën e opozitës jashtë që kërcënonte deputet, ne votuam strukturën e KLP-s dhe KLG-s
brenda aty në kuvend. Kjo nuk duhet harruar. Pra, jo vetëm që nuk ishin aty bashkë me ne për të votuar, po ishin jashtë duke shantazhuar. Ne votuam këllëpën këllë gjën, po ngrihet Prokuroria Speciale Antikorupcion dhe Byroja Kombëtare e Hetimit, dy institucionet të posaçme që do hetojnë zyrtarë të lartë dhe do japin fund pandërshkueshmërisë apo lidhjes organike të politikës me drejtësinë që ka ekzistuar deri më tani. Dhe besoj që ky është një nga problemet kryesore që ka opozita, e sulmon reformën drejtësinë, të gjitha hallkat e saj dhe sulmon të gjitha institucionet e reja që po ngrihen. Sepse dhe nuk e ka mundësinë ku të ankimohet, përderisa praktikisht në Shqipëri nuk ka gjykatë kushtetuese dhe ky është një minus i madh për sistemin apo. Ne nuk mund t'i linim këto gjykata dhe këto institucione siç janë. Pra procesi i vettingut prek të gjithë strukturën e drejtësisë. Nga gjyqtarët e shkallës parë, prokurorët me radhë deri te gjykata kushtetuese, gjykata e lartë me radhë. Pra, ky sistem kishte nevojë të pastrohej përpara se të ngrihej. Dhe këtu në këtë fakt ne nuk kemi asnjë pendesë. Patjetër. Patjetër që institucionet janë në një situatë reformimi që është e domosdoshme. Zonja Spiro Pali, aktualisht është duke ndodhur procesi i zvendësimit ose janë maksimalizuar përpjekjet për zvendësimin e deputetëve që dorëzojnë mandatet me të tjerë nga lista. Ka një numër ende nuk dihet saktësisht se sa prej atyre që janë listë pritje kanë pranuar të hyjnë në parlament. Ka një shqetësim nga vëzhguesit e politikës, kandidatët që mund të hyjnë në parlament në këtë mënyrë nuk janë cilësorë. Gjithsesi ata janë lojtar rezervë, ta themi me një gjuhë sportive. A nuk ju shqetëson kjo? A nuk do të ishte një parlament gjasme? Pse ata që hidhnin vezë, bojë, miell e të tjera mjete rrethanore në drejtim të kryeministit dhe deputetëve ishin cilësorë? Çfarë lloj parlamenti ishte ai ku nuk hyje dot për të folur për ligje, apo për diskutuar për reforma, apo për nisma, apo për çështje, sepse kishe merakun se duhet të ndeshesh fizikisht me lojtarë të opozitës. Mirë, ishte krejtësisht e papranueshme gjendja e parlamentit. Nuk është se opozita nuk ka pasur mundësitë e saj për të përdorur instrumente parlamentare, për kundrazi. Opozita ka munguar në 18 seanca nga 45, në të tre sesionet, dhe me gjitha të, në kohën kur ka qenë, ka folur më shumë se sa majoranca. Sepse me regulore, lideri i opozitës ka folur po aq herë dhe po aq gjatë sa kryeministri dhe të tjera mjete. Pra nuk kanë, mjetet të tjera ata nuk kanë përdorur. S'kan thirur kur interpelancë, nuk kanë bërë kur pyetje, s'kan bërë mocione, që janë mjetet parlamentare. Mjetet e tyre të vetmet ishin çizma mielli boja, edhe veza, ishte edhe një i vezës në parlament. Tani nuk e dim cilësinë atyre që do vinë, po t'ju them të drejtën, më mirë se këta ndoshta do jenë. Deri tani që flasim janë rreth 10 kandidatë, të cilët duket se kanë pranuar ose po bëhen gati që të zënë vendet në parlament. Po edhe sikur të bëheshin 57 zvendësues dhe parlamenti numerikisht të plotësoj. Ajo që është e kuptueshme është se ata nuk do të kishin më lidhje me Partinë Demokratike, me Lëvizjen Socialiste për Integrim, sepse nga partitë mëm do të përjashtoheshin, siç ka ndodhur në disa raste. A nuk do të ishte përsëri, insistoj, një parlament gjoja pluralist? Ata nuk do të ishin më përfaqësues të opozitës, do të ishin disa individ gati pa identitet politik. Opozita nuk është sigël, nuk është asë trashëgushme me tapi nga babait e djali. Opozita është kaos, opozita është frym, opozita lind nga nevoja për të patur një alternativë qeverisës. Kështu që ne shpresojmë që në mungesë të kësaj opozite në kuvend do lind një frym e re. Unë nuk e di se sa prej tyre do ta pranojnë mandatin. Ajo që ne di me siguri është që shumë prej tyre janë kërcënuar për mos ta marrë mandatin. Një frym e re çfarë do të thotë? Mund të ishte një formacion i ri politik? Para, jo të gjithë deputetët që e kanë dorëzuar mandatin, e kanë bërë këtë me vullnet të lirë. Nuk e themi ne, e thonë edhe ata që janë aty brënda, e pandi e kanë thënë dhe disa eksponent të Partisë Demokratike. Pra kanë pasur njerës dhe të Partisë Lëvizje Socialiste për Integrim, që nuk kanë dashur të dorëzuar mandatin, por mënyra si e kanë dorëzuar,
kanë qenë të rrethuar nga një turm sjell përpara zyrave të Selis dhe nga leadershipi që kishte marrë vendimin. Pra vendimi ka qenë i një njeriu. Jeni duke thënë që nëse ata janë të lirë, qoftë edhe fizikisht nga mjedisi apo në një kohë në dispozicion për të reflektuar, mund të arrimarin, mund të arrishikojnë vendimin e tyre, jeni duke thënë këtë? Tani vendimi është i pakthyeshëm, po flas për faktin. Pra, e kanë dorëzuar mandatin në presion të jashtëzakonshëm. Dhe kjo është punë e kryer. E thonë edhe ata. Punë e kryer, po është aty për të dëshmuar mjetet që janë përdorur për dorëzimin e deputetëve. Është e papranueshme. Dhe në këto kushte, deputeti është i paprekshëm dhe deputeti duhet marrë vendim individual për mandatin. Dhe në këto kushte. Kjo u deklarua dhe nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës këtu. Çështje tjetër, në kushtet që jemi, nuk e di sa prej tyre janë në presion dhe sa do ta pranojnë mandatin, po gjithsesi ata do jenë deputet të absolutisht legjitim të kuvendit të Shqipërisë. Në këto kushte praktikisht duket gati si e pamundur ose më së paku do të jenë jo normale zgjedhjet lokale të qershorit. A mund të kemi zgjedhje lokale në këtë situatë politike? Partia Demokratike sot për sot nuk ka gjasje të hyjë në këto zgjedhje. A mund të hyjë në zgjedhje? Këtë nuk e dim, kjo nuk është deklaruar nga Partia Demokratike, as nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Besoj se ky do ishte akti i fundit i vetvrasjes në rast se forcat politike që kanë përfaqësim, që kanë vota, se patjetër kanë, janë dy parti të konsiderueshme, nuk hynë në zgjedhje lokale, atëherë cili është funksioni i tyre? Nuk kanë më funksion. Unë besoj, nuk besoj se marrëzia do shkojë deri aty. Besoj që për këto parti politike do hynë në zgjedhje. Gjithsesi vendimi është i tyre. Monika Kryemadhi, kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim, citohet të këtë thënë që në maj në Shqipëri do të ketë zgjedhje të parakoshme. U ka thënë mbështetësve vet të bëjnë gati se në maj do të ketë zgjedhje të parakoshme. A do të ishte një opsion për Partinë Socialiste, zgjedhjet e parakoshme në maj? Partia Socialiste rregullisht thotë që del më mirë në sondazhe, është më e fortë. Secili individ ka apo parti ka të drejtë të ketë ëndra, edhe aspirata për partinë e vet. Dhe si duket këto janë ëndrat e tyre, por në kushtet që jemi ne e deklarojmë me forcë që parlamenti është legjitim, qeveria është legjitime dhe nuk mund të shantazhohen. Jo ne, por vendi nuk mund të shantazhohet. Kjo nuk është problem për qeverinë. Qeveria do vazhdoj të qeverisë dhe parlamenti do vazhdoj të bëjë punën. Ky është problem për vendin. Të dëmtohet ekonomia, rritet pasiguria, dëmtohet turizmi. Ky është problemi kësaj situate dhe ata e dinë shumë mirë, pra e kanë të qartë që po dëmtojnë vendin. Të pikë, unë shpresoj që t'i lënë mjetet e dhunës, t'i kthehen arsyes, të organizohen në territor, të zgjedhin kandidat të mirë dhe të hyjnë zgjedhjet. Zonja Spiropalli, ju faleminderit që ishit sot në Kapital. Faleminderit. Mos u largoni mbas pak në pjesën e dytë një analizë të situatës me gazetarin Anton Abilekaj.